Falënderimi i përket vetëm Allahut të madhëruar. Paqja Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Ndodhi mbi tokën e re në ditën e gjykimit. Sa të shumta dhe të lloj-llojshme janë zbukurimet e kësaj bote dhe sa shumë tërheqëse janë për syt bukuritë dhe ngjyrat e saj. Por besimtari nuk mashtrohet me ato, sepse ai është i bindur se të gjitha këto zbukurime do të zhduken një ditë, në ditën e gjykimit. Besimi në ditën e gjykimit është nxitës për veprimin e punëve të mira dhe ndalues nga të këqijat. Allahu i lartësuar thot, përkujtohet me Kur'anin ai për jush që beson në Allahun dhe në ditën e gjykimit. Prej ndodhive të fundit, dridhja e tokës së madhe, që ndodh pas të kenë dalë njerëzit nga varët e tyre. Kanë thënë se e ndodh në këtë botë pak para se të ndodh kiameti. Atë ditë do të shkulen malet nga vendet e tyre dhe bëhen pluhur, më pas shndërrohen si lesh i prishur dhe shkërmoqen si mjegull prej pluhuri, pastaj errorat e ngren lartë. Allahu i lartësuar thot, dhe kur të shkërmoqen malet dhe pastaj do të bëhen pluhur i cili ngrihet lart. Atë ditë qielli do të çahet dhe hapen dyert e qiellit. Engjujt zbresin prej tyre dhe qielli zbutet, dobësohet dhe skuqet si vaj që vlon. Allahu i madhëruar atë ditë e palos qiellin. Allahu i madhëruar thot, atë ditë e palosim qiellin si regjistrat e librave. Ibn Abbas i thot, si palosja e dosjes mbi librin. Atë ditë toka do të shndërrohet në tokë tjetër. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë, toka në ditën e gjykimit do të jetë si brumi i tbukës. I jep Allahu i plotfuqishmi formë me dorën e tij, sikurse ndonjëri prej jush në udhëtim. I jep formë bukës së tij, si përgatitje për banorët e xhenetit. Djelit i shuhet drita. I lartësuar i thot, kur djelit të mos ketë më drit, Ibn Abbas i thot, pra të erosohet. Profeti, lavdërimet dhe pa që Allahu qofshin për të ka thënë, djeli dhe hëna në ditën e gjykimit do të jenë të erota, do t'i shuhet drita. Do të logaritën njerëzit për punët e tyre. Logaria letë është të shikoj Allahu në regjistrin e punëve të mira, dhe t'ja falë besimtarit. Por ai që i dialogohet llogaria, pa tjetër do të dënohet, si shka ardhë në hadith të sakt. Punët peshohen. Kujdesu o vllai im, që të peshojnë më shumë punët e mira dhe moralet e larta. Profeti lavdërimet dhe pa që Allahu që ofshën për të ka thënë, nuk peshon diçka më shumë në peshore, në ditën e gjykimit, se sa morali i mirë. Pastaj, banorët e xhenetit rahatohen në xhenet dhe banorët e zjarrit banojnë në zjarr. Allahu na ruajt prej tij. I shikon engjujt rreth arshit, rreth fronit të Allahut të madhëruar, që lavdërojnë me falënderime Zotin e tyre dhe përfundon me drejtësi gjykimi midis krijesave. Pastaj thëritet Elhamdulillahi Rabbil Alamin, falënderimi lavdërimi për këtë vetëm Allahut, krijuesit, Zotit të çdo gjëje.